Ka pas raste, për shembull, janë çu moshkujt pej Deçanit, atje janë ardhë, edhe kanë dasht, për shkak që janë trima, na dim që janë trima ata. Po, do më thonë, sigurimi ka rregullat strikt, edhe ka dasht me hy pa bilet, kështu që e kum nxerr për veshi jashtë. Qysh burra të të nxerr për veshi jashtë? Kështu nashta nuk dukna, po taktika bën veten. Unë e shkova. Unë e kam një 9 km, kam Deçanin nga... Po shona unë. Ata janë tigrat e Deçanit. Tigrat e Deçanit për veshi jashtë. Po, shumë respekt për djemtë e Deçanit. Po, ka raste të ndryshme, për shkak që unë edhe i kam 5 vite përvoj pune. Edhe di tash ti më punën. Cilat janë ato taktika që mund është një mashkull me? I kam do taktikat mia, vetëm ata që besojnë e dinë. Opa, a e djem, ku jemi? Që besojnë, apo që pësojnë? Që pësojnë, pësojnë, e provojnë. Jo, Nëse donë se më në fund të emisionit, muj me ta bu taktikë. Jo, unë jam i urtë, unë jam maka dialogi. Unë jam maka dialogu, unë ma shumë me gojë jam, a më me mlanë mu me folë. Po, ka herë ju moshkujt nuk merr një shumë vesh edhe me gojë. Violet. Po. Unë nevojë për sigurim s'kam, se s'kam nevojë më rujt pi dikujna, kështu që. Kam përvojë me licencume, i di gjitha rregullat. Deshtë më thonë, atë ka ranë në i herë me intervenu të një VIP? Po, ka pas raste, nuk për se i këtash me, po ka pas raste, për shkak se sidomos femnat kanë qef, dhe më thonë, kanë idol ose kanë simpati për një për aty në VIP-a, ka pas raste. Unë, mas shumë të problemin e ka me femna. Pse? Për shkak se më shohin pak, jam shumë strikte në punë edhe pak duhet me nejtë sigurime kam qëndrime më konë serioz. Kështu që problemi më të madh gjithmonë në jetë e kom pas me femna, për shkak se unë kam shumë respekt për femna, po kjo është realiteti, sidomos në Kosovë. Po nuk ja lojnë as moshkujt, tash moshkujt, thuaj se shumica janë bo edhe gra, pak se turt janë bo shumë. Burrat ma turt se gratë. Po, ka femna që janë ma burnesha se burrat. Femnat ma burnesha se djem, ku jeni? Unë që pe pi pak ujë, he. Deri ka fund e emisionit në pështofa. Aj si, atë ka ra ty në për evente, në për me taku VIP të cilët kanë qenë, për shembull, më prepotent se sa e meritojnë me qenë. Po, pa tjetër që kam takuar. Kam takuar njerëz që kanë menduar se kam famë më shumë se që e kanë, fakt. Kanë pas sjellje shumë arrogante se shumë njerëz të tjerë që kanë pas famë shumë më të madhe se ato. Kam taku njerëz shumë të famshëm, po që kanë qenë njerëz shumë të thjeshtë, edhe komplet opinioni që kisha më kanë ndryshuar brenda 5 minutave që kam bërë muhabet. Tash pa tjetër që s'dua t'i përmend me emra, por unë nuk e, unë thash, unë mendoj se fama është pak.